Pas presionit të ushtrua nga partit kërësori në Britanin e Madhe, pronari i News Corporation Robert Murdoch është të rishun nga plani ti për të bler aksionit e mbeturat të British Sky Broadcasting për të bërë pronari i vetëm i kësaj korporate. Njëftimi Murdoch e rdi ndërsa dhoma e përfajsuizve për, për përgatit e të voton të një mocion ku do t'i kërkoj multimiliarderit që ta anullon të planet e ti. Ne besëm se bleri e British Sky Broadcasting do të ishte në levertit të gjithve, por në është qartë se si një gjithë e tilë është bërë pamundur aktualisht Murdoch zotron 39% të aksioneve të kësaj korporate. Që për shpërthimit e skandalit të përgjimeve më 4 korik, aksionet e News Corporation në bursa kanë rënë me 14%, që në kupton humbjën e 5 miliard dolarve të vlerës e kompanisë.